Artro Kitjesh, Zonja Zotrin, mirë presim të eliminuarin e mbrëmjes së sotme, Niko Komani! Yeah, yeah, yeah. Hamoj, ham. Sa duket që njiheni jashtë dhe keni raporte shoqërore dhe qeni erdhi direkt. Si ka emrin edhe një herë? E ka Persefoni. Persefoni, si e më ishte... Oh, oh. Hajde, oh, oh. Hajde. E pas të dashur. Hello, si jeni? Si të kemi ty? Rita ime. E jotuar shumë drita, por jam mësuar këto tre jave pak. Ta lëshoj, mundem? Jo, do me thënë leja e ti. Ta lëshosh, na moj, na se më hove mua. Si jeni? Mirë, është... Persefoni është një kohë. E para? Është e para që ke takuar? Është e para, po, po, po. Që ti themë, si ti referohem, se ka njerës që e kanë me bezitu referohesh si kafshë? Jo, jo, është që nushja ime. Që nushja jote. Si jeni? Të kishe marrë mali? Pa fund, për njerëzit jashe, për rrugët, ma dhe sa po dola nga ferma, isha këshu, ku jam, nuk për e kuptoja. Ka që botën ndryshme është ajo e fermës në realitetin jashtë. Kisa jam dopsuar. Po pse e dopsuar? Ne në mundjen tonë ju kemi mbajtur me të mira, me përgëdheli. Absolutisht, po është një stres që nuk di ta shpjegoj, për arsye të shumta, si mbyllja, si mos komunikimi me njerëzit tanë të afërt, si sfidat aty, si njerëzit aty që jo me të gjithë shkon mirë, por ishe një eksperiencë e veçantë për mua. Nisur që nga vetë ferma, dhe me njerëz që nuk mendoja që do lidhesha aj shumë, e do kryoja miqësi. Me cilët njerëz ke kryuar më shumë të miqësi që kanë dalë jashtë për çmërive tua? Me Albanon, gjeta një vllah. Nuk e besoja kur, se ishe personi parë që thashë, oh, base do gricemi. Po, Albano më ka treguar që kam gjetur një vla, me Robertin, me Marianën, edhe pse që ditëshme me Buçkon, se zieshim, grindeshim, po në fund të ditës... Po pra, ishe një raport pak i pa qartë të juaj. Po, shumë toksik. Shumë toksik. Dhe shuri u rejtje të jep të ndjesin. Ishe, kisha dhe për balë në krevatë, do me thënë sa do doja ti mbaja më ri për shumë gjëra. Ishin krevatët tona për balë dhe dashje pa dashje. Qiko, sa qishe... Sa qishe dhe ridiku kritikues edhe hera herës edhe sulmues në i Buçko, si ke qënë po aji që i ka këshiluar në shumë situata dhe ke ditur që të qosh një marsh mbrapa, të tërhiqesh mbrapa. Po, edhe në momente që aji ka qënë pak i dobet në situatat e veta personale, kam qënë unë që kam lënë me njanë problemin ton, por kam shkuar për ta këshiluar si mëj ma dhe gjithmon i thoja që të ndjej si vla i vogël, pra ndaj po ullë mundën time dhe po vitë të këshiloj se është një super, super djallë. Tani që do t'i kthehesh jetës në qytet, po t'bëj një pyetje shumë sinqertë. Yes. A mendonë se i përkisja asaj të fshatit? Po, more. Vërtet? Po. Shumë. Do me dhënë edhe ato netët pa gjumë, tek sfidat, apo pastrimet e stalve, apo kontakti me kafshët, me kecat, me ponin, me pullat, me dhit. Ishe një eksperiencë shumë e bukur që kur në jetën time se kisha imaginuar të ju thënë të vërtetën. I more maksimumin. Jo, prisja akoma. Ti ke qenë një nga njerëzit që unë kam qenë mos shumë ti e egzaltuar për prezencën e ti si fermer në fermën vit. Mos më kisha njërë kur në atë mënyrë. Jo, mi e dukur shumë i buta ty brënda. Të kam pritur më... Të kam pritur më ekspresiv, të kam pritur më agresiv. Të gjithë më kam pritur. Kam pritur më me shpirt konkurues aty brënda, po ti duke i sigurishe me ca pushime dhe kishe ardhur për t'i dhënë vetes para së tjerve mundësin që të shioje një version tjetër të ndi. Jo, jo. Si fillim do atë them që nuk kam qenë kur me pushime dhe mendoj që... Qiko, në sensin që ne jemi përpjit, të kemi parë në një rol pak më agresiv si personaj mediatik. Disa zoj gjerdhe dhe më thanë që keli... Kishtë të thënë më parë që Niko ka zjedhur një rol të tilë,
Për njerëzit që më njohin, dinë që ai Niko aty është Niko i vërtet dhe jo Niko i televizionit. Atëre, pas kam pas drejtu. Ke pas shumë të drejtë, edhe falenderoj për këtë gjë. Se pa u njohur ti thjesht e ke pasur intuitën për këtë gjë. Por nuk besoj se as për pushime isha, as nuk kam treguar veten time, por mendoj që nuk janë dhënë shumë gjëra. Jo në konotacion të keq, kjo gjë mbase ka patur dinamika më të forta se sa dinamikat që unë krijoja me njerëzit aty. Shiko, çfarë ke dhënë ti aty është faqur 24 orë në dy kanale dedikuara. Kuptoj. Po përpos kësaj ne kemi diskutuar disa herë këtu edhe me Arminën që është një mikeshe jotja që Pas edhe Armina ka pritur atë Nikon e televizionit dhe unë Jo, thot, tina dhe një version... Unë nuk kam thënë që ti s'ke qënë vetvetja. Jo, në asë një moment nuk e kemi thënë asë njëri. Por duke pasur parasysh personon publike që ti je përshfaqur gjithë këtyre viteve, nuk e di ndoshta një gërshetimi ati që ti je në realitet bashkë me këtë frymën si fillim kam thënë edhe që transgresive që ke paraqitur në media, ndoshta do të vinte edhe ky kalimi do të ishte më i butë dhe më i pranueshëm edhe në sytë e publikut. Në media flasin për shkak të një version krejtësisht ndryshe nga çfarë ishte më së pari në këtë fillim. Gloria ishte e para. Gloria ishte e para që thashë unë prisja që ti do më sulmoje dhe i thash këtu kam marrë të tregoj jo atë Nikon që njerëzit njohin, por një Nikon që njerëzit nuk njohin. Pra të isha bashkëpunues të bashkëjetoj me 15 veta të tjerë që unë gjithmonë për shumë vite të tëra kam jetuar vetëm, që nuk ka qenë lehtë në fillim, të ndaja banjon me të huaj, të laja rrobat e tyre, apo të haja në një tavolinë edhe pse mund të kisha nerva me dikë. Për mua ishte sfidë. Nuk e di çfarë kam pritur jashtë, për mua ajo ishte sfidë reale. Më the që ke pritur më shumë se sa çdo zgjati ky rrugtim. Po, absolutisht. I qëndron mendimin që zgjedhja jote për të shfaqur i till ishte zgjedhja e duhur? Po. I qëndron deri në fund. Po. Mendon që ja ka vlejtur kjo sfit gjithsesi? Më falë, Kelip. Mendon që ja ka vlejtur gjithsesi? Eksperienca. Eksperienca. Për gjithka ti ke menduar që do mund të shfrytëzoje jashtë pas përfundimit të kësaj eksperienca? A do më japi kjo diçka mbrapsht? Mbrapsht. Po mendoj që më ka dhenë më shumë gjëra personalisht. Po. Pra të jemë okej në një bashkëjetes me shumë njerëz. Dhe mos jem ashtë egoist në shumicat e gjërave si që edhe nuk isha dhe mendoj që kjo nuk ka vlejtur, pra duhet isha egoist dhe të zieshe në stop aty që të qëndroj më shumë, por unë zgjodha të luaja këtë kartë, kartën e Nikos e jetës private. Jo, unë mendoj që Niko në këtë rast ka jazë unë ishtë drejtë sepse ne kemi parë, që njerëzit janë tregu gjoja agresiv në këtë lloj formati, nuk është se kanë qenë më të preferuarit e publikut. Për shembull, Valeri ka dalë që mos ishte me dilte doli në isfit. Gjë që do të thotë që gjithë secili ka vendosur tregoj vetë në vetë. Unë mendoj që ti sot ishe i përgatitur që do dilje, të paktën më duk momentin që... Jo, sot mendoj se kam, ma djetë të gjithë, më thanë që kam qënë shumë herët e kaluar, kam pas një tension, pak... Pra, mu duke shumë i qetë. Shumë i qetë, po, sepse ishe hera e... E disat, këtonë dhe thash, okej, mendoj se mund të jema jo Matja Zesi për fundim. Okej, mund të jema Matja Zesi. Si të jo bërë sot që do flesh vetëm pa 15 veta afer? Nuk e di, së fillim, nuk e di si do flesh pa mikrofon, pa shumë drita, pa ularme të brëndshme, dhe pa diskutuar që para gjumit. Më ke munguar shumë. Duke si njeri huaj tani, nuk e di gjithë dhe Fjor Alba kur e takova ishe këtu. Se u mësova me 15 ftyra, por di të them që kam bërë miq të vërtet dhe miq që duhej sepse duhej. Për bashkëjetesën. Unë të falenderoj. Falenderit, unë mund të kisha dhe një... Qfar? Me fermerët një këshu takim... A mund të kemi një komunikim me fermerët që lutëm se nuk duhet të japish Nikos në këtë moment. Pa tjetër. E di gjove? Lidhemi pak me arenën. Fermerët! Hello! Edhe një herë. Hello! Hello! Hello!
E kuptua të besoj se me kë jam këtu në studio, se unë s'pare ju përshëndes me hello. Ej, me Niko Kumani. Koni kë kam unë këtu. O zemra, o jeta. O jeta. Dashuria. O shpirë. O rrushjarë. Si e një ore? Mirë shumë, në mungon. Në mungon. Në mungon, Niko. O Niko ke unë fare. Dua të falenderoj njerë Valerin, sepse e mbajti fjallën dheri në fundë, si që kishim thënë një pakt aty. Shumë falim derit, Valer. Asgjë, e mërë të shioj dhe për ty. E mërë të shioj. Dhe... Do më mungojnë disa veta nga aty. Kash. Nuk është se ti e disi i përlotur në këto momente. Jo, jo, farë, absolutisht. Po më gënjë i syt, edhe kur dola, është vërbimi dritave. Më shumë jam përlotur kur kam dalë në nominima, po kur kisha sfida, se sa sot që eliminova, se thash... Okej, se në shpinë time do dalë, do takoj njerëzit e mi. Dhe nuk do kem ato zgjimet, kaq herët për të pastruar, apo për të mjelur. Por do më mungoj grupi im blu, që isha që në fillim dhe qëndrova aty. Edhe si sa zisa personat të tjerë. Niko, o Niko, një pytje. Niko. Urdëro. Ke mban kafë të shpia, mban qenë, apo... Ka qenin me vete. Kam qenin me vete. E ka marrë me vete e këtu në studio. Oke, dakor, tani, sa të shkosh në shpi, do shkosh ke pazar i gjozë gjallë, do dush, ma buj dhi. Po zimër. Për ka të diagë të shi.